Së fundi, kam kuptuar se disa personave mund të jetë thënë pre shefëve të tyre se çfarë duhet të thonë, ose më keq akoma, se çfarë nuk duhet të thonë. Nëse kjo është e vërtet, më kujton më shumë të shkuarën komuniste të Shqipërisë, se sa të ardhmen e saj demokratike. Qëllimi i këtyre truezve është të dëgjojmë nga publiku, përfshirë edhe bashkësinë e prokurorëve për këto reforma. Ky është sistemi juaj i drejtësisë. Kini kurajon të flisni ata që mendoni ju dhe mos përsërisni verbtazi çfarë do gjeje që ju kanë dhënë të thoni. Mos u trembni nga këta të pafytyrë. Shpresoj që si rezultat i reformës në drejtësi, Shqipëria do të jetë një vend më i sigurt, me më shumë kriminal në burgje dhe me më pak njerëz në gjendje të manipulojnë gjykatësit dhe prokurorët. Faleminderit shumë.